Zoti Basha, në 18 tetor Këshilli Evropian vendosi të mos i hap negociatat për ndërsimin e Shqipërisë në BE. Pse mendoni ju që është fahi i qeverisë, përgjegjësia e qeverisë, pse kërkoni ju zbatimin e skenarit për Maqedonas për shkuarjen e vendit në zgjedhjet parakoshme? E para nuk e them unë, e thot vetë Bashkimi Evropian që në rastin e Shqipërisë nuk pati konsensus, përkundazi kishte një numër të madh vendesh, jo vetëm Franca, që ishin kundër. Arsyet po kështu, këto vende i kanë bërë të qarta. Luftë pamjaftueshme kundër krimit dhe korrupsionit, pra krimi dhe korrupsioni mbetën shqetësim i madh. Ndarja e pushteteve është cituar si problematik. Pse na duhen zgjedhjet parakoshme, pak si në Maqedoni? Në fakt, Shqipërisë duhen zgjedhjet parakoshme shumë më shumë sesa Maqedonisë. Vendimi i Maqedonisë tregon se si veprojnë drejtuesit me një fije përgjegjësie ndaj vendit. Jeni gati ju të shkojnë zgjedhjet parakoshme kushtet uta parashikon për 45 ditë? Apo duhet plotësojmë kushtet e tjera? Ne jemi gati të shkojmë zgjedhjet parakoshme nesër. Kushti vetëm i opozitës, për cilën kemi bërë këtë betejë, është që shqiptarëve t'ju garantohet liria e votës. Si? Duke garantuar standardet minimale zgjedhore, për cilat Partia Demokratike dhe aleatët kanë propozuar një sër masash. Kemi një debat që u bë tashmë prej 9 muajsh me Edi Ramën kryeministër. Pa, Edi Ramën kryeministër. Shko, pyetja duhet i shtrohet, secili duhet të bëjë pyetjen vetes. Një njeri i cili është kapur duke vjedhur edhe veten e tij, siç ndodhi në 30 qershor, mund t'i besohet se do të organizojë një palë zgjedhje të lira ndershme? Ju përfaqësoni interesat e qytetarëve që besojnë tek opozita, zoti Rama përfaqëson interesat kanë mbështetjen e socialistëve. A jeni gati ju të uleni me kryetarin e Partisë Socialiste në një tryezë dialogu për t'i çelur rrugën zgjidhjes krizës? Nuk kemi përjashtuar asnjëherë dialogun. Por dy gjëra të ndryshme është propaganda, pra ulja për të ulur, siç ndodhi në 2017-ën, ku u shfrytëzua vullneti mirë i opozitës për të vënë interesin e Shqipërisë mbi interesat tona politike. Unë shkrua një marrëveshje e cila nuk u zbatua. Ju tha që pas takimit me shefin e misionit të Odirit që reforma qytetore është vetëm rrugë për daljen nga kriza. Pati një moment konsensusi kur Partia Demokratike mori pjesë në një tryezë të OSB-s. Për atë momenti nuk kemi pasur asgjë. Është prishur konsensusi, po kërkohet gjendet një rrugë që po doja të jetë pjesë e reformës qytetore. Që ne kemi bërë fare të qartë rrugën për të ecur përpara. Kemi marrë një përgjegjësi që në fakt nuk na takon ne, por i takon majorancës. Por siç e keni parë, zoti Rama ka trajtuar këtë si një luks personal dhe mendon se duke u tallur apo duke krijuar procese false dhe artificiale do të arri të blej pak më shumë kohë. Nuk arrin dot ta shesë sapunin për djathtë. Kushtet e Bundestagut janë të qarta. Reforma zgjedhore duhet të jetë me pjesëmarrjen e gjithë forcave politike. Dhe kjo reformë zgjedhore nuk do të kalohet vetëm letër, por dhe të zbatohet, që do të thotë për ne zgjedhjet parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhje kushtetuese lokale. Pas Berlinit ju do të niseni një shuba, cili është qëllimi i vizitës? I gjithë kontakti im me faktorin ndërkombëtar, me gjithë partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermaninë, Britaninë e Madhe, Italinë, Francën, vendet e tjera të Bashkimit Evropian, Holandën, ka një dhe vetëm një qëllim: dhënien fund të kësaj krize të tmerrshme politike që është kthyer në një krizë ekonomike dhe sociale për shqiptarët dhe hapjen e horizontit për Shqipërinë Europiane. Ka lidhje në fakt kjo vizitë me hetimin për financimet? Ju kanë akuzuar kundërshtarët. Po pse do ketë lidhje me hetimet politike të Edi Ramës? A ishte vetë dishëm ju që kur do ishët mandatet që kjo rrugë e opozitës i ashtë sistemi do t'ishte një rrugë e gjatë? Pa diskutim. Deri në 2021-shin. Përpjekja jonë nuk është për pushtetin tonë personal. Përpjekja jonë nuk është për të shkurtuar rrugën e ardhjes në pushtet të Partisë Demokratike. Përpjekja jonë është për të shkurtuar rrugën e vuajtjeve të shqiptarëve,